Miqë dhe ndjekës të Radio Sëngjallja, përshëndetje sërish. Jemi me Zotin Miron Çako, përgjegjësin e zyrës së katekizmit në Kryepiskopatën e Tiranës. Sot, në intervistën e ditës, me Zotin Miron, do të flasim për një temë paksa të gjërë, gjithë përfshirëse, por edhe shpirtërore, apo edhe për shumë pyetje që njerëzit kanë dhe besimtarët në lidhje me atë që cilësohet si mëkat. Çfarë është mëkati? Çfarë përbën mëkat? Pra, ka të bëj vetëm me veprimet, me mendimet, nga vjen ky mëkat dhe a vuan gjithë gjinia njerëzore nga ky mëkat. Zoti Miron do të na shpjegojë më tepër në lidhje me mëkatin në përgjithësi si një term. Mëkat në konceptin teologjik do të thotë të devijosh nga rruga ose mos të qellosh në shenjë. Pra, ka një kuptim se si Zoti Perëndi krijoi racën njerëzore, dhe këtu kemi çiftin e parë, Adamin dhe Eva, dhe ne dim që Perëndia, pasi krijoi habitatin, pra tokën dhe kopshin e Edenit, e vendosi njeriu çift në kopshin e Edenit, duke i dhënë një ligj, një kusht, ha nga pemët e gjitha kopshit, po mos ha nga pema e të mirës dhe të keqes. Kjo pemë, ky frut i ndaluar, u vendosë, që në thonë dhe etrit e kishës, jo se Perëndia do të aprivon të njëriun të mosante nga pema e dijes, por njëriu të ushtron të lirin dhe të arinde një pjekuri shpirtrore, sepse njëriu u kryua tretë përderi nga Perëndia dhe ishte si një foshnje nga anë shpirtrore për dëluar të mirë dhe të keqen, dhe kur të arinde dhe pjekurin dhe të ushtrimit të mirë të liris, do t'jepi e drejtë të antë dhe nga ky frut indaluar, që nuk ishte i malkuar, por ishte indaluar. Dhe këtu pra e ka dhe zanafidhen mëkatis, sepse ne dim që Tundusi, angjëlli i rënë e Osfori, kur pa natyrën njerëzore që ishte krijuar sipas ikonës Perëndis dhe me potencialin për të bërë i ngjashëm, atëherë ai u bë xheloz për njeriu dhe nxiti njeriu, në fillim Evën, pasaj edhe burrin Adamin, që të hanin nga fruti i ndaluar, duke i joshur në lakmin e syve të dëshirin mishit dhe krenarin e mëndjes. Dhe dim që ishte Eva e para që më katoj, pra thevi ligjin, porosin e Perëndis mos ha, po ashtu më katoj edhe Adami për shkak të tundimit që pati nga gruaja e tij, Hëngri dhe Adami. Dhe të dy pra bën mëkatin fillestar, ose mëkatin stërgjyshor, që do të thotë ata thyen porosin e Perëndis, atë ligjin e Perëndis në kopshin e Edenit, mos sa nga pema e dijes, të mirës e keqes, se me siguri ke për të vdekur. Dhe ky mëkat i parë solli në fillim vdekjen shpirtërore, pra ndarjen e njerëzit, shpirtit njerëzor nga Perëndia, që është një shpirt i pastër, dhe pasaj automatikisht solli edhe vdekjen trupore. Dhe ky mëkat nuk mbeti vetëm tek Adami dhe Eva, por u shtrit të gjithë rasa njerëzore. Jo vetëm të raca njerëzore, po shtiri dhe të gjithë krijimi, siç e trajton dhe apostoli Paul në letrat e tij, se duke mëkatuar njëri, të gjithë mëkatuan, dhe për shkak të mëkateve të njerëzve, e gjithë natyra lëngon, pra lëngon në peshën e mëkatit. Kështu që ka një lidhje, mëkat, sëmundje, vdekje, djall. Dhe të gjitha këto janë një lidhje të pasgjithshme të një zinxhiri të mëkatit. Prandaj, sot kemi një botë konfliktuale, natyrore, por kemi edhe një njerëzim që është i prirur ndaj mëkatit dhe bën mëkate sepse e ka zanafidhën nga mëkati stërgjyshor. Të gjithë njerëzit që vinë si produkt i çiftit të parë të Adamit dhe Evës trashëgojnë mëkatin stërgjyshor, sepse Adami dhe Eva u bashkuan për të lindur fëmijë mbas mëkatit. Prandaj, të gjithë ne vinë me mëkatin stërgjyshor. Kjo nuk do të thotë se ne jemi përgjegjës për mëkatin e Adamit dhe të Evës, por do të thotë se ne kemi prirjen për mëkat. Pra lindim me prirje për mëkat. Aq më tepër kur një njeri vjen në këtë botë, flasim për një foshnjë e cila nuk ka mëkat personal, por ka mëkatin stërgjyshor, vjen në një botë të kontaminuar me mëkat për shkak të brezave, të cilët kanë lënë mëkatet e tyre. Dhe patjetër që njeriu jo vetëm që ka prirje për mëkat, por dhe do bëj mëkat. Kështu që mëkati shtohet dhe keqja shtohet dhe kjo ka bërë që dhe bota të kalojë në shumë kurba, në kataklizma
natyror, siç kemi përmbytjen e Noës ose kohën e Sodomës dhe Gomorës ose një histori të ndryshme, ku për treguar se mëkati ka vajtur deri aty sa nuk mund të mbajë më. Prandaj neve vim në një botë të kontaminuar me mëkat, vim me prirje me mëkat, bëjmë mëkat dhe mëkati është një keqje e jashtëzakonshme që shumë njerëz nuk e kuptojnë sepse si them e kujtojnë si diçka natyrale. Por në qoftë se ne do ndalojmë pak në veten tonë, ashtu si dhe apostull Pavli ndaloi, tha, unë e di tha që ligji i Perëndisë është i mirë. Për shkak mos vri, mos vra, mos tuaj kurorën, mos gënje, mos lakmo. Por thot një ligj tjetër punon brenda meje. Që ti thyej këto. Ky është ligji i mëkatit. Që të gjithë neve e kemi. Ne jemi si dy njerëz brenda vetes sonë, pra kemi atë pjesën e mirë që na nxit për të bërë gjëra të mira, virtute i themi, por është dhe pjesa tjetër e keqe që na nxit për të bërë gjëra të gabuara. Dhe njeriu ka një dy luftim. Çështja është njeriu kujt do t'i nështrohet? Tundimi për mëkat ose asaj nxitjes për të bërë mirë. Dhe patjetër këtu është liria njerëzore. Sepse sado që njeriu mëkatoj, çifti i parë dhe lindi me mëkatin sugjëshor dhe vim në botë të kontaminuar me mëkat, prap liria tek ne është absolute. As Zoti nuk e dhunon lirin ton, nuk na imponohet, por as djalli nuk ka të drejta të na kontrollojë lirin ton. Çështja është se njeriu vendos vet kujt i nështrohet. Ti nështrohet thirrjes Perëndisë, vullnetit Perëndisë, porosive të Perëndisë, që mos, që janë të dekalogu, apo ti nështrohet tundimit të djallit për të mëkatuar ashtu siç u tundua dhe nështrohet çifti i parë. Por çështja është se ne nuk kemi fuqi për të ndaluar dëshirën për mëkat. Dhe atëherë mëkati bëhet më i fortë se ne për të na kontrolluar, kështu që detyrimisht ne do nështrohemi mëkat. Prandaj, mëkati nuk është diçka që ti mund ta përballosh dhe ta zgjidhësh vetë. Aq më tepër, ne duhet dim se paga e mëkatit për të shlyer mëkatin është shumë e madhe. Dhe po të lexojmë në shkrimin e shenjtë, aty thuhet mëkati lahet me gjak. Sepse te gjaku është jeta. Prandaj dhe njerëzit, e fillojmë që tek fëmijët e parë të Adami dhe Evës, Abeli shkoi sakrifikoi qingjin. Kurse Kaini sakrifikoi disa perime. Zoti pranoi sakrificën e Abelit, sepse ishte një sakrificë therore. Sepse kjo sakrificë therore së Abelit tregonte se mëkati lahet me gjak. Por mëkati nuk lahet me gjakun e kafshës, sepse kafshët nuk kanë mëkate personale, kafshët janë të pafajshme, nuk janë si njerëzit që kanë arsye, pra kanë një arsye instiktive, kurse ne kemi një arsye kemi logjik dhe shpirtërore. Prandaj kafshët nuk duhet paguajnë për ne. Por ne duhet paguajmë vetë me gjakun tonë. Por çështja është se asnjë njeri nuk lind me gjak të pastër. Dhe kur e kam fjalë gjak të pastër pa mëkat, sepse thamë të gjithë vim me mëkatin së gjyshor, siç thotë në psalmin 50, në mëkat më lindi nëna ime. Kur fletë mbreti dhe profeti David, psalmisti David, nuk e thot që nëna ati shkoj në kurvëri, ose kur është kelje, por të rashgoj mëkatin së gjyshor. Pra ndaj, ne vim me mëkat, këshu që edhe sakrifica jonë nuk vlen, sepse ne kemi gjakun e pisë me mëkatin së gjyshor, plus me mëkatet personale. Pra ndaj, asë njëri nuk mund shpëtoj veten me gjakun e ti, ose të paguaj me gjakun e ti për të tjerët. Këtë zgjidhje për të shlyer mëkatin e dha vetëm Perëndia. Prandaj thuhet ai shumë e desh i Zoti botën, sa dha birin e tij që kushdo besoj që tek ai mos të mbas, po të ketë jetë të përjetshme. Pra, ne dimë se Perëndia triadik Ati, me anë të Birit dhe Fjalës dhe Shpirtit Shenjtë, krijoi qi dukura të padukura dhe krijoi edhe njeriu. Po përsëri Perëndia triadik, kur pa që njeriu u largua nga kopshi i Edenit, për shkak të mëkatit, dhe sodi mëkatin në botë dhe kthevi botën në një varrezë kozmike, atëherë përsëri Ati dërgoi Birin, fjalën e tij, me anë të Shpirtit Shenjtë dhe Vigjeshës Mari, u bë njerëzimi i tij. Dhe Biri i Zotit bëhet bir njeriu, jo thjesht për të marrë natyrën njerëzore, thjesht për kënaqësi, po e mori natyrën njerëzore tonë përveç mëkatit, sepse Krishti erdhi pa farën e Adamit, erdhi thjesht
nga fara e gruas, që do thot nga mishi i gruas, po jo nga fara e burit, sepse nga fara e burit trashëgohet mëkati stygjëshor. Prandaj, Krishti mori natyrë njerëzore pa mëkat, dhe në këtë natyrë njerëzore, Krishti mori gjithë mëkatet e njerëzve. Siç thot apostulli që ai që nuk ishte mëkat, biri dhe fjalës u bë mëkat për ne, që ne të bëhemi drejtësia e Perëndisë nëpërmjet tij. Dhe Krishti pagoi me mëkatet e tij në kryq, si qingji i Perëndisë që shtyn mëkatet e botës. Dhe tashmë, në qoftë se neve duhet të shtyrohemi nga mëkati, dhe ky është problemi më i madh që kemi ne si racë njerëzore, sepse mëkati na ndon nga Zoti, që është burimi i jetës, dhe mëkati është pasojë e vdekjes shpirtërore dhe trupore dhe gjithë problematikave që kemi ne në botë, atëherë ne duhet lidhemi patjetër me Isu Krishtin, i cili shlyen mëkatet tona. Dhe vetëm atëherë ne rikthehemi në gjendjen e parë, të Adamit dhe Evës para mëkatit, bashkohemi me Zotin, bëhemi një krijesë e re, dhe jo vetëm kaq, por duke bashkuar me Krishtin, bëhemi dhe bijë të adaptuar të Perëndisë. Dhe kjo është e mundur sot nëpërmjet misterit të pagëzimit që jep kisha e ortodokse, që është vdekje dhe ngjallje në Krishtin. Dhe po ashtu bëhet dhe misteri i mirosjes ose mbushja me shpirtin e shenjtë që na bën bi të Perëndisë. Dhe kisha pra, që është trupi i Krishtit, dhe ai është kreu i saj, e ka zgjidhur problemin e mëkatit. As kush dhe as një vend dhe as një filozofi nuk mund ta zgjidhë problemin e mëkatit. Prandaj, krishterimi, për ta hapur çik bisedën më tepër, nuk është thjesht një fe, që është një fet në konceptin e përgjithshëm janë tentativat e njerëzit për të zgjidhur problemin vet. Por problemi i njerëzit, siç është mëkati, nuk zgjidhet vet. Kurse krishterimi është për te fes, është besim, atë që bëri Perëndia për shlirimin ton nga mëkati nëpërmjet njerëzimit të birit të tij, pra Isu Krishti. Dua t'ju pyes më konkretisht, çfarë përbën mëkat? Pra në jetën e një të krishterit, sepse njerëzit shpesh thonë, po unë as kam vrarë, as kam vjedhur, as kam bërë krimet e tjera, pra e konceptojnë mëkatin thjesht me krimet e rënda. Po, çfarë përbën mëkat? Mëkat është, e tham në fillim dhe e sqaroj më shumë, dhe është e mirë pyetja juaj. Pra në përditshmërinë e njerëzve, veprat e tyre. Është të devijosh nga vullneti i Zotit, nga ligji i Zotit. Po devijimi nuk është vetëm me veprim. Devijimi fillon me mendim. Në momentin kur ti mendon për të bërë diçka kundër porosive të Perëndisë. Për shembull, më konkretisht, është porosia mos kurvëro ose mos thye kurorë. E përmend të sepse këto janë sot nga mëkatet që bëhen më shumë, se bota është bën panseksuale sot, seksualiteti është bërë diçka si të shumë liberal, dhe sot njerëzit seksualitetin e shikojnë ta ushtrojnë krejtëshëm deri në perversion, dhe e justifikojnë sepse ne jemi thotë një qenie biologjike dhe derisa kemi instinktin seksual pse mos ta ushtrojmë të gjitha gjitha. Por Zoti thotë mos thuaj kurorën ose mos kurvëro, që do thotë mos bashkëto pa kurorë. Atëherë, kjo është porosia e Zotit. Por fillon vjen tundusi, djalli siç erdhi Adamit dhe Evës. I thotë jo. Zoti e ka thënë këtë, por nuk është në një gjë e gabuar, si kur ti për shembull të shikosh me dëshirim gruan ose burrin e tjetrit. Por, këtu fillon pra fara e mëkatit. Ka ripërsëritet ajo histori. E njëjta histori është tek secili prej nesh. Dhe, siç ishte tundimi i Evës dhe Adamit për frutin e ndaluar, që ishte i lakmushëm për syt, i dëshirushëm për të ngrënë, i dëshirushëm për dije, kështu është dhe mëkati. Mëkati që na afrohet neve është i lakmushëm për syt, përpara te i afrohet për shembull një vajzë ose një sipas gjinies një burr, që ka një pamje simpatike dhe ty të tërheq, të thuash për shembull që ky është një person i bukur, këtu nuk është mëkat. Të fillosh ta lakmosh atë, që të përfitosh në fillim me mendim, ta prekësh me mendim, pasaj me dëshirë, pasaj me veprim, ku nuk është e jotja, ku nuk të takon ty, atëherë këtu është mëkati. Pra, kështu fillon mëkati. Dhe prandaj Krishti tha, nuk e ju është thënë, mos thuaj kurorën. Por unë po ju them, kushdo që e shikon me lakmi gruan e tjetrit, tashmë ka bërë kuror thyrje në zemër e vet. Pra, si fillon mëkati kurvëris ose kur me lakminë e syrit? Pra, një shikim i pakujdesshëm, pra, si thon dhe etit, ta shikosh në fillim, nuk është mëkat. Të kthesh kokën
dhe ta shikosh me dëshirim, aty fillon mëkati. Dhe në qoftë se ti nuk je dukon syt, po vazhdon e shikon, atëherë fillon mëkati kthehet në ndjenjë, në dëshirë. Dhe nga dëshirë, pastaj kthehet në veprim. Shikoni se sa kalon në disa stade. Cili është raporti, sepse njerëzit thonë unë jam i lirë, të zgjedh çfarë të dua, pra ne kemi lirinë që na ka dhënë Perëndia. Cili është raporti që ka liria me të mirën dhe me të keqen, pra deri ku mund të jenë kufit e lirisë, sepse njëri thot, unë kam lirin të zjedhë çfarë të dua. Po, liria është një nga privilegjit që ka natyra njerëzore, dhe liria ne na bën në ikone Perëndisë. Zoti, kur e krijoi njeriu, e krijoi si pas ikonës së ti, që do të thot, na ka dhënë atribute. Një nga atributet e Zotit është liria. Dhe thuhet nga etrit, që kur Zoti, Perëndia, Trinia, Ati, Biri dhe Shpirti Shenjtë, krijuan njeriu, rrezikuan, sepse krijuan një krijesë që mund t'i sfidoj. Po ta shikosh, njeriu bëhet ateist, mohon ekzistencën e Zotit. Djaj dhe demoni nuk e mohojnë ekzistencën e Zotit. Se si na thot Apostoli Jakovi, që ju thoni se ka Perëndi, po edhe djaj thot që ka Perëndi, po çfarë ndryshimi kemi? Pra, po njeriu kalon për te dhe djalli dhe demoni, që është një anëngj i rebel, thot nuk ekziston fare Zoti. Kjo është keq përdorimi i lirisë. Pra, vërtet jemi të lirë, po i lirë nuk do thotë të bësh çfarë të thotë mendja, atë çfarë është e mirë për ty. Njeriu ishte i lirë në kopshin e Edenit, po nuk e ushtrojmë ilirin, sepse nuk bëri atë që i tha Zoti, po bëri atë që i tha djalli, dhe u sklavërua tek mëkati, sepse si thotë apostulli, dhe tek ai që sklavërohesh, sklavi ti bëhesh. Pra, kur neve i sklavërojmë mëkati, bëhemi sklavër të mëkatit. Dhe nga i mundemi. Kështu që të thuash, jam i lirë dhe mund të bëj çfarë dua, kjo është spekulim e lirin. Ti do bësh atë çfarë është e mirë për ty. Dhe e mira për ty është atë çfarë thot Zoti. Dhe kur Zoti thot mos e bëj këtë, nuk e ka thënë që mos e bëj këtë se ai kërkon na vështirëso jetën. Mos e bëj këtë se është në dëmin tënd. Dhe kështu gënjehemi ne. Në fillim mëkati dhe pse bëjnë mëkat njerëzit? Sepse mëkati si them sheqeroset nga djalli. Pra, është një helm që hidhet në liker, mund ta themi në mënyrë figurative. Që kur e pi një njeri, ndjen shijen e ëmbët likerit, por nuk e di sa ti brenda ka mëkat. Vetëm kur ai e kalon në stomak, fillon problemi dhe si them zhvillimi i helmit dhe prandaj fillojnë komplikacionet. Kështu është, në fillim mëkati të shijon. Por mbasi e kryen, të i dhëron. Prandaj duhet kemi kujdes ta parandalojmë mëkatin që tek mendimi. Dhe ka disa njerëz për shkakut që kur bisedohet si mund të shlyhet mëkati me pagëzimin ose me pendim rrëfimi, që quhet pagëzimi i dytë, thotë çka mëkate s'kam bërë, s'kam bërë një mëkat. Po, kështu ende një pjesë. Por siç edhe lexoja për shkakun në jetën e Shën Paisit që bisedonte me njerëz dhe bisedonte i thoshte po çka mëkati. Po mirë i tha, në një herë nuk e menduar keq, nuk e parë me lakmi, nuk e gjykuar në një herë padrejtisht. Po, mirë këto, çka kërkon ti të vrasësh dhe të presësh? Pra, mëkati fillon që tek mendimi. Dhe të gjithë ne mendojmë, kemi menduar gabim, ose kemi dëshiruar gabim. Pra, e kemi farë në mëkatit. Dhe aq më tepër dhe e kemi bërë mëkatin. Ai që thotë që nuk ka mëkat, ose nuk bëj mëkat, ai bën gënjeshtar Zotin, thotë ungjillori Joan, sepse të gjithë janë mëkatarë. Të gjithë kanë mëkatuar. Të gjithë njerëzit lindin me mëkatin së gjyshor dhe kanë prirë mëkat dhe mëkatojnë. Pa mëkat, dy njerëz kanë qenë historinë e njerëzimit. Zoti Jezu Krisht, i biri Zotit dhe biri njerëzit, dhe e tërshenjta Virgjëresha Mari, e cila kishte vetëm hijen në mëkatin së gjyshor, por nuk kishte mëkate personal, por ishte mbushur me Shpirtin e Shenjtë dhe urrit në kushte shumë të kushtëzuara larg shoqërisë njerëzore. Të gjithë tjetrit kanë pas ndikim të mëkatit, kush më shumë e kush më pak. Dhe vetë e tërshenjta Virgjëresha Mari, që nuk kishte mëkate personale, por kishte mëkatin stëgjëshor ose hije në mëkatin stëgjëshor, thot Zoti është shpëtimtari im. Pra edhe për atë Krishti u kryqëzua, jo më për ne të tjerët pastaj. Kështu që ai që thot që nuk ka mëkat, ai është si njëri që është i smurë, thotë unë nuk jam i smurë. Dhe është një keqje e madhe mëkati, sepse mëkati nuk të vdes thjesht të smurë e të vdes trupit, vdes shpirtin. Të ndanë përjetësisht nga Zoti. Vdekje shpirtërore. Vdekja shpirtërore është ndarja e shpirtit tonë nga shpirti i Zotit. Dhe njeriu është qenie psikosomatike, është një qenie shpirtërore në fillim. Dhe duke qenë qenie shpirtërore, njeriu lidhet me Zotin
është shpirtërisht, me anë të inteligjencës, me anë të lutjes, me anë të bindjes. Këto janë ajo, dhe i afrohet Zotit dhe Zoti i jep hirin e shpirtit shenjtë. Hiri i shpirtit shenjtë është energjie e pa krijuar perëndisë që vjen në shpirtin tonë dhe e ripërtërin shpirtin, i jep jetë, e ushqen shpirtin. Por, shpirti i aktivizuar nga hiri i shpirtit shenjtë i jep jetë dhe trupit. Prandaj ka lidhje që shpirt-trup dhe kur ne mëkatojmë, ndajemi nga Zoti, nuk marrim energjinë e shpirtit shenjtë, shpirti atrofizohet, mendja e njeriu turbullohet, fillon ankthi, fillon dëshpërimi, këto janë problemet e shpirtit, këto reflektohen në trup. Dhe pasaj dhe trupi smur dhe vdes. Prandaj edhe njerëz që mëkatojnë, vdesin më shpes ata njerëz që mund të rifitohet sërish. Kush? Si? Kjo që po flasim që ka të bëjë me të rifitohet si them jeta shpirtërore. Jeta shpirtërore, por sërish edhe ajo vdekja shpirtërore që tham, të rifitohet lidhja me Perëndin. Po patjetër. Dhe si mund të bëhet po, kjo? Po, e përmendëm dhe themi, ajo që na shlyn mëkatin është pagëzimi. Sepse pagëzimi është vdekje me ngjallje me Krishtin. Duke vdekur në Krishtin, ne na varrosin gjitha mëkatet. Zerohemi. Dhe duke dal nga ujrat e pagëzimit, ajo zhytja tre herë që është simboli i tre ditëve të Krishtit në varr, ne dalim si krijesë e re. Prandaj dhe pagëzimori quhet mitra e Kishës. Pra, siç dalim nga barku i nën nga mitra e nënës, dalim nga mitra e Kishës, si krijesë e re, zerohemi, fillojmë një jetë e re. Kjo na jepet mundësia për të shlyer gjithë mëkatet, së gjithëshëm mëkatet personale. Kur ne bëjmë mëkate mbas pagëzimit, atëherë Zoti na ka dhënë një tjetër mundësi, pendim rrëfimin. Dhe pendim rrëfimi quhet pagëzimi i dytë. Prandaj ne në kishë këshillojmë që gjithmonë duhet të rrëfejmë mëkatet. Dhe nuk do të presim ta kryejmë mëkatin, por duke e menduar mëkatin, ne e rrëfejmë dhe kështu shlirohemi nga bara e mëkatit. Prandaj kisha është një spital ku shëron sëmundjen më të madhe që ka njerëzit, mëkatin. Dhe këtë e bën falas. Gratis, çështja është kemi dëshirë të shkojmë. Dhe duhet kemi kujdes, sepse në qoftë se vdesim me mëkat, mëkati do mbetet me ne përjetësisht. Dhe mbas kësaj jete nuk ka ndryshim të gjendjes. Sa jemi në kohën e hapësirë, ne kemi mundësi të ndryshojmë. Sepse çdo ditë është një mundësi e re. Por kur mbaron dhe vjen dita e fundit dhe mbaron koha jonë, dhe ne do kalojmë në dimensionin pa kohë, pa ndryshim. Ne do mbetemi në atë gjendje që do dalim nga koha. Dhe në qoftë se do dalim me mëkat, si të gjyshor, si me mëkate personale, atëre gjendja e mëkatarë do na ndaj përjetësisht nga Zoti dhe përjetësisht do jemi në mundim, pra do jemi larg Zotit, që është ferri, që quhet vdekja e dytë. Dhe ferri nuk e ka kriju Perëndia. E krijoi rënja angjëllore e angjëve rebel dhe e krijuan mëkatet e njerëzve. Se çfarë është ferri? Është një vend ku i rihet kundra Perëndisë. Dhe kjo krijon rezistencë. Dhe kjo rezistencë krijohet, kthehet pasaj në dëm të krijesave, sepse Zoti është dashuri, përqafon, dhe kur ti e refuzon këtë dashuri, kjo bëhet tension, dhe të kthehet ty mundim. Prandaj dhe feri quhet kamzhik i dashurisë së Zotit. Pra njerëzit duhet të zgjidhin që në këtë jetë, me do jenë me Perëndin apo do jenë në humbje. Dhe kjo në varësi të jetës po, që bëjnë. Që në këtë jetë duhet të zgjidhin probleme me mëkatin. Njerëzit vinë me mëkat. Njerëzit bëjnë mëkate. Dhe çështja është që Zoti e zgjidhi problemin e mëkatit. Nuk e zgjidhim ne. As angjëll, si thotë, as angjëll, as njeri, po vetëm Zoti na shpëtoi lavdim aty. E zgjidhi Zoti, e zgjidhi biri i Zotit, Jezu Krishti, që u shlye që u bë njeri dhe shlye mëkatin me gjakun e tij. Atë çështja është që ne duhet ta pranojmë atë. Si thotë Shën Joani, edhe nëse bëjmë mëkat, kemi një avokat, Krishtin tek ati. Pra dhe në qofë se bëjmë mëkat në basë pagëzimit, kemi prap avokat. Ka mënyra për të falë. Ka mënyra për të falë. Por, brenda në kishë. Pra ndaj, asnjëherë nuk duhet të tolerojë mëkatit. Mëkatit duhet të themi mëkat. Dhe nuk mund të themi dopsi, si që edhe sot për shumë. Sot po ndryshojmë për shumë të fjalet. Kur vëri, themi prostitucion. Vjedhje si themi përvetësim. Mëkatit i themi dopsi. Jo. Po i thamë në këtë mënyrë, ne dopsojmë mëkatin. Ose ti themi kancerit, i themi një gjendje stresante. Jo, kanceri është kancer. Prandaj, duke i dhënë konotacionin e dur mëkatit, ne kemi përgjegjësin, duke parë rrezikun mëkatit, që të shërohemi nga mëkati. Këtë mision ka kisha. Ne nuk trëmbim njerëzit, ne i themi njerëzit të vërtetën. Ne kemi një smundje që lindim, rritemi me këtë dhe duhet patjetër ta shërojmë. Ilaçet i ka dhënë Perëndia, janë misteret e kishës, janë falas, janë gratis, çështja është ne t'i pranojmë.
Dua t'ju bëj një pyetje të fundit. Si duhet të jetë ose cili duhet të jetë pozicionimi që duhet kënë të kenë krishterët në moment përballë të themi moralit që kisha predikon nëpërmjet ungjillit, nëpërmjet fjalëve të Zotit dhe ato që shoqëria vendos. Ne shikojmë që shoqëria evoluon, ndryshojnë shumë gjëra, mund të themi që shumë çështje për sa i përket moralit ndryshojnë edhe na habisin. Një krishter si duhet të qëndrojë përballë këtyre ndryshimeve duke qenë dhe i krishter, pra dhe njëkohësisht qytetar i një shoqërie pjesëtar. Këtë përgjigje jep apostulli dhe ungjillori Joan në letrën e tij. Mos e doni botën dhe gjithçka që është në të, se lakmia e syve, dëshirimi i mishit dhe krenaria e jetës që është në botë nuk është nga ati. Dhe ai që do botën është në armiqsi me Perëndin. Kurse çështja është që neve duhet kemi kujdes, sepse në qoftë se neve do ecim me trendin e botës, ne do largohemi nga Zoti. Bota, pavarësisht se ka ndryshuar ato format, ngjyrat e saj, në thelb është e njëjta. Bota, kur flasim për botën, nuk flasim për globin, për materin që në vetvete është e mirë. Flasim për botën e mëkatit, rebelimi që filloi nga mëkati së gjyshor. Kjo është bota e mëkatit. Po ajo gjë është, po ai tundim është, mund të jetë në forma të ndryshme, po thelbi është i njëjtë, po ai djallë është, dhe po ne njerëz jemi. Dhe çështja është që neve duhet ta kundërshtojmë botën e mëkatit dhe duhet i nështrohemi Zotit, sepse nuk kemi rrugë tjetër. Kjo nuk është një eksperiment që do ta bëjmë ne. E kanë bërë shumë të tjerë përpara nesh, e bën dhe çifti i parë dhe dështuan, edhe shumë të tjerë e kanë bërë dhe kanë dështuar. Dhe prandaj ne nuk do i përqasemi botës, por do t'i përqasemi Zotit. Dhe po të shikojmë në letrën e apostullit Paulit drejtuar Galatasve, ai përcakton se kush janë mëkatet e mishit, të cilat ne i kemi dhe na ose na tundojnë t'i bëjmë dhe si duhet t'i kundërvijemi këtyre. Shikoj çfarë thotë. Esni në frymë, dhe ka fjalën për shpirtin e shenjtë. Dhe nuk do të përmbushni dëshirat e mishit e natyrës së rënë. Sepse mishi ka dëshira kundër frymës dhe fryma ka dëshira kundër mishit dhe këto i kundërvijnë njëra tjetrës, thotë, që të mos bëni ato që doni. Nëse udhëheqeni nga fryma, nuk jeni në ligj. Por veprat e mishit janë të shfaqur, edhe ai tani na përmend. Kur është shkelja, kurvëria, papastërtia, shturia, idhujtaria, magjia, armiqësia, grindja, xhelozia, zemërimi, rivaliteti, përçarjet, tarafet, çmira, vrasje të dehurit, gryksia dhe të tjera të ngjashme me to, për cilat po ju paralajmëroj, thot apostulli, sikurse ju thash dhe më parë se ato që i bëjnë këto gjëra nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Perëndisë. Janë të ndarë këto punë. Le ti thot bota çfarë doj, le ti bëj emra si të doj, le të bëj ligje si të doj, po ne nuk trashëgojmë mbretërinë e Perëndisë. Dhe vazhdon. Por fryti i frymës, i Shpirtit të Shenjtë është dashuri, gëzim, paqe, zemërgjërsi, mirëdashje, mirësi, besim, zemërbutësi, vetëpërmbajtje. Kundër këtyre nuk ka ligj. Po ata që janë të Krishtit, thotë, e kanë kryqëzuar mishin bashkë me pasionet dhe epshet. Nëse rrojmë në frymë dhe le të ecim. Le të mos kërkojmë lavdi të kot, duke provokuar njëri tjetrin, duke pasur smirë njëri tjetrin. Pra, këto janë fjalët e apostullit Pavlit që ka thënë dhe vazhdon të thotë, janë po të njëjta gjëra. O do ecim në punë të mishit dhe do shkojmë në ferr, ose do marrim dhe do bëjmë punët e frymës që i përmendëm dhe do shkojmë, do shijojmë edhe këtë jetë, do fillojmë edhe parajsë. Rrugë të mesme nuk ka. Unë ju falenderoj dhe ftoj të jemi sërish në takimin e radhës. Me kënaqësi.